të tia tjetër që do të japë të deklarat. Të ndërruar qytetar, të ndërruar media përfaqësues që jeni këtu sot, besoj e pa teatrin e fundit të qeverisë Rama me buxhetin, ai sot në 8 minuta miratoi buxhetin për 2024 dhe u dha koncensioneve të shëndetësisë 50 milion euro, ndërkohë që në amendamentin tim kërkova vetëm 6 milion euro për të mbështetur 3000 gra që vuajnë nga kanceri i gjirit. 5000 është numri i të gjitha grave që përballen sot me kancerin e gjirit dhe 3000 prej tyre duan një mbështetje sociale dhe shëndetësore në rikuperimin e plotë të shëmundjes. Një paruke dhe një rikonstruksion i gjirit kushton vetëm 6 milion euro për gratë që përballen sot me kancerin e gjirit. Është një kërkesë e vazhdueshme, për paktën prej 2 vitesh, nga shoqata e grave me kancer gjiri dhe sot u kthye në një amendament e cila majoranca me forcën e kartonit 75 vota kundër miratoi sot hedhjen poshtë të këtij amendamenti. 3000 gra do të jenë në rrugëve. Kjo është qeveria Rama. Ju e pat që forca e kartonit miraton miliona euro për çdo koncension, jo vetëm në shëndetësi, vetëm për njerëzit në nevojë, nuk miraton fonde kjo qeveri. Ky akt është i turpshëm si gjithë aktet e tjera të ndërmarra. Mohimi i fjalës së opozitës gjatë këtyre 3 javëve është i turpshëm. Mohimi i ngritjes së komisioneve hetimore në shëndetësi për koncensionet e hemodializës, të check-upit apo të sterilizimit edhe të laboratorëve vazhdon të jetë mohimi i të drejtës së qytetarëve shqiptar për të kërkuar llogari qeverisë Rama. Kjo është e gjitha të dashur qytetar, ndaj mos prisni asgjë në 2024, do të vazhdojmë të jemi ende në vëri të plotë, sidomos shtresat në nevojë.